Pershendetje, hello! Di që mund t'kete e kënë fatë. Jemi duke u bërë gati për ColourDay. Armelinda më merë pjesë vetëm e flokët, që t'ka më në fare make-up. Unë ka më në foundationin dhe dhe ju të regoj paka shumë. Se më heqë fokusin, arma? End. Ok. Dhe fëllu të bëj pak make-upin dhe duhet ju të regoj paka shumë qëfar do bëj. Në fëllu me vetullat, nërko vajzat, nëse dhe njohen të marrin pjesë këtu, do dalin në filmin. Po përdor këtë lapsin e elf që më pëlqeu shumë, e keni te videoja e fundit që kam postuar, e keni këtu, që fesi për vendas linkun. Do të filloj të bëj make-upin edhe do të përdor këtë ngjyrën këtu. Do më ndonë të bëj një tip cut crease. E di që dukem që crazy tani, por we're gonna see. Do të përdor korektorin e Jeffrey. Edhe do mundon të bëj një cut crease. Elis duke kuptuar se deri ku do ta bëj, duke vendosur këtë këto. Okej, si të shikoni tani, deri aty darkun do ta bëj me korektor. Tari dhe të marrë paletën It's My Pleasure të ColourPop dhe të marrë të ngjyrën Kitten Fish të një pelet dhe imë e dhe të presoj këtu dhe i thët mullo dhe gjitha. My outfit momentalisht është bluza e rrem. Nuk po di çfarë të vesh, për shkak se mendoj që po të vesh kanë atyra se një fustan që doja të vishja me ripa që më patë nësha në fillim të videos. You can fit it. Mund tjetë shumë e ftot. Edhe, mund tjetë ftot do me thënë. Edhe, s'po di çfarë të vesh, se nuk duhet vesh diçka që kam prisë se mos të prishet. So momentalisht, this is it. Unë po largohem pak, edhe jemi pak si shumë vonë. This is the make-up. E di që paneli nuk duke të mësoj, po s'kam të bëj. Edhe... Ha. Për ju të merë me lindën.